Ju përshëndes përzemërsisht, të nderuar shikues Start Motion dhe Klan Kosova. Mirësevini në kryendishën e javës së 10 në Albi Madh Super League. Faza e dytë e këtij sezoni ka filluar dhe ishim dëshmitar të ndeshjeve shumë interesante që zhvilluan të premten dhe të shtunën, ndërsa kjo xhiro do të mbyllet sot me gjithçka gati në Zahir Bajaziti për kryendishën e kësaj xhiroje Llapi Drita. Abdenamoni. Kamën si tani të gjua nga distanca, Ergen Ameti vendos për një uditje e para në këtë ndeshje, vjen në minutën e 40. Abdin Amoni. Kam në fund një goditje në port, por intervenon portieri Smakiçi. Ka filluar të tentoj nga distanca Llapi, po pak më erët. Shojmë, Besnik Krasniqi tenton goditje drejt portës. Shumë markimin e Selmanit, ja rasti për Drita, tani goditja, pret portieri, quen u njerë, 1-0. Almir Ajzera e realizon për Drita në minutën e 81. Dhe kjo është goditja e parë brenda korizave të portës nga Drita, cinike që pofiton ndeshjet nga një gol apo dy. Por, kjo është qëllimi i Jakis Vavalis dhe po shkon drejt fitores e 5 resht në Super League. I zgënjur Batatina, ka një kundërsëlm arriti të realizon të Drita. Faktikisht ishte tentimi i dytë brenda kolizave të portës, sepse të parin e ndali Lir Abdyli. Jo edhe të dytin, 0-1 në podiev. Haji Ovuka, pa faull ka marrë topin, rasti për ta vulosur fitoren për Dritën. Ovuka gjuan pret me këmbën e majtë i Lir Abdyli për ta lënë me pak shpresë Llapin për një barazim. Çfarë mundësie zbërdëroi Haji Ovuka. Pika e penaltis është aty Avdyli. Arkimi në zonë, jarasi për Blakqorin që gjuan jashtë portës. Kjo ishte mundësia e fundit për Llapin, nuk e shfrytëzoi dhe në poshtë të përerë të parë në Zahir Bajaziti. Drita fiton për të vazhduar e surin fantastike në Super League prej 5 fitoreve rresht që e grisi në pozitin e dytë në tabel me 21 pikë, 2 mbrapa nga lideri Ballkani. Almir Ajzera ishte eroi i ndeshjes për Dritën, që realizoi në minutën e 81. Shikoni edhe një herë të mundësi të fundit që e pati Llapi në minutën 95. Ai ishte Hyseni ai që gjuajti, nuk ka shumë rëndësi. Për Dritën kanë rëndësi këto 3 pikë që i mori me golin e artë të Ajzerajt.